duat u mbaskofare. E ka njësuar Rama vetëm me Vučićin. Kryeministri i parë shqiptar, më kam përshtypjen për shumë kohë vetëm që ka thënë në vizitën e parë në Beograd. Në Beograd, po, për pa folur për pavarësinë e Kosovës. Kosova është realitet, e kemi prej NATO-s, jemi shumë mirënjohës, Kosova do hyn NATO, ka mundësi mbas asaj të hyjë Serbia në NATO. Ne nuk do dalim nga NATO. Ne nuk na merr dot Serbia me vete, shanset janë ne ta marrim Serbinë me vete në të mirë të. Do të thënë, nuk fiton asnjë gjë Shqipëria kryeministri Rama duke bërë politikën e Serbisë tash kot. Biles këm duket si opozitë e Serbisë. Se sa harxhon Serbia në armatime, nuk ka shanse më të hyjë Serbia në Kosovë dhe kjo ka jo se e garantojmë ne dot në politikën. Po garanton NATO. Garanton NATO dhe kjo marr ka marr fund. Ka vende që janë në NATO, janë Bashkimin Evropian, siç është Hungaria, siç mund të jetë dhe Bullgaria, që kanë një të shkuar, kanë marrëdhënie ekonomike me Rusinë, nuk ja u heq dot këtë çështje. Ata janë dhe NATO dhe në Bashkimin Evropian. Dhe prap ne sot kemi Turqinë që është diskuton pranimin e Suedisë edhe të Finlandës në NATO, tash edhe e kuptojmë që është për politikë të brendshme. Edhe është e qartë fare. Dhe ne tash vim prap te kjo çështje, e shohim kërthizën e botës tu në Shqipëri, ne jemi koka Zeusit,